Muzeu i Charles Dickens është kthyer në një streh festive, duke vazhduar traditat e festave që shijoi dikur romancieri anglez i shekullit 19 dhe familia e tij në Londër. Ky vend historik, ku Dickens shkroi romanet e tij të njohura, është zbukuruar me dekorimet e veçanta të krishtlindjeve, duke rikrijuar atmosferën e festave legjendare të autorit të natës së 12. Franki Kubicki, zëvendës drejtoresha e muzeut, shprehet se librat dhe entuziazmi e përshkojnë të gjithë jetën e autorit të njohur anglez. One of the other interesting things if we think about Christmas Carol, I think for us today. Kur njerëzit mendojnë për Dickensin, në mendje kanë krishtlindjet. Mund të jetë shkrimi i këngës së krishtlindjeve ajo që njerëzit vazhdojnë që ta kujtojnë atë. Kjo këngë ka një ndër tregimet më të njohura që kemi në lidhje me krishtlindjet, por gjithashtu mendoj se krishtlindjet i sollën gëzimin Dickensit, prandaj atij i pëlqente të festonte. Sipas vajzave të tij, ai merrte një javë pushim për të festuar krishtlindjet. I pëlqente festimet, argëtimet, lojrat, si edhe ishte i apasionuar pas gëvendjes së enëve të ndryshme. Dhe kështu entuziazmi për shkon jetën e tij, librat e tij dhe ne e duam ta festojmë krishtlindjen në këtë muzeum. Franki tregon se si Dickens është frymëzuar për të shkruar tekstin e këngës, por cilat kanë qenë rrethanat për të krijuar këngën e njohur të krishtlindjeve. Ajo që ka ndodhur është se Dickens ka parë shumë njerëz në rrethana të ndryshme, por ai nuk ka zgjedhur të shkruajë një broshurë e cila do të binte në vesh të shurdhër. Ai ka krijuar atë që ai dinte të bënte më mirë dhe natyrisht ishte shkrimi i tregimeve. Dickens krijoi një histori të mahnitshme që kremtoi idealet e bamirësisë, edukimit, mirësisë dhe të menduarit për familjen në sezonin e krishtlindjeve. Kjo është historia dhe motivi i krijimit të kësaj kënge. Një nga gjërat interesante është se ne sot e dim famën e tij. Por në momentin që ai ka shkruar këngën e krishtlindjeve, ai ka pasur dyshime për veten, duke vendosur në dukje suksesin e tij si shkrimtar. Libri i tij i fundit nuk është shitur fare. Botuesit nuk i kishin siguruar kostot e këngës, kështu Dickens provon të publikojë vetë për të fituar disa para. Kjo ishte formula magjike, ky libër ishte një botim i bukur si dhuratë për krishtlindje. Kjo është historia e librit që ne jemi duke festuar edhe në ditët e sotme. Artikujt original, duke përfshirë vatrat e zjarrit, ose ndryshe oxhakët dhe bakrin e lavatriqes nga kënga e krishtlindjeve, risjellin epokën diksiane. Muzeu prezanton gjithashtu ekspozita të reja të lidhura me krishtlindjet, si një portret i rizbuluar i Dickens nga Margaret Gillis. Emma Harper, kuratorja e muzeut të njohur anglez Charles Dickens, tha se portreti i humbur është një imazh teksa ai shkruan tekstin e këngës së krishtlindjeve. Portreti i humbur është një imazh i mrekullueshëm i Dickensit kur ka qenë njeri. Në të vërtetë, ky është një imazh i pikturuar në momentin kur Dickens është duke shkruar një këngë krishtlindjeje. Piktura është bërë nga Margaret Gillis, një gruaj që besonte në reform. Këtë imazh nuk e kemi pasur, pavarësisht se kemi ditur ekzistencën e portretit të Dickensit, i cili ishte edhe në librin Shpirti Epokës. Sipas kuratores, portreti i Dickensit ka munguar për një kohë të gjatë, por kanë arritur ta gjejnë atë për ta pasur në muze. Në vitin 2017, ky portret u gjet në një treg që shiteshin sende me çmim të lirë në Afrikën e Jugut. Ishte embulluar me myk dhe mes një grumbullimi sendesh të tjera. Askush nuk e dinte vërtet se çfarë ishte ky portret, por më pas ata kanë njoftuar specialist miniature, të cilët arritën të identifikonin portretin e humbur të Dickensit, një pikturë nga Margaret Gillis. Në vitin 2018, portreti u shfaq në galerinë Philip Mould. Ne arritëm të mblidhnim para duke e bler koleksionin e Charles Dickensit, duke shfaqur tani si studimin ton. Përfaqësuesit e muzeut shprehen se Dickens është frymëzuar nga shtëpia e tij. Ai e përshkruan aromën e mrekullueshme të pudingut të krishtlindjes si një gatim nga familja.